Për të dytën herë, gjykata kushtetuese shqyrtoi padinë ngritur nga një grup deputetësh të Partisë Demokratike, lidhur me mandatin e deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka. Për të argumentuar kërkesën e Partisë Demokratike, në seancë ishte kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, i cili kërkoi nga gjykata që të rrëzojë vendimin e datës 11 prill të kuvendit, ku me votat e socialistëve u vendos të mos dërgojë në kushtetuese interpretimi për mandatin e Gjaçkës. Sipas Bardhit, ky vendim ishte një sfidë dhe cënimi i autoritetit të kushtetueses. Pra parashtrimet e kuvendit në këtë vendimarrje politike nuk janë kundër kërkesës tonë, janë kundër vendimit të gjykatës kushtetuese. Prandaj unë nuk bëra parashtrime gjatë kësaj seance, sepse i takon gjykatës kushtetuese më shumë se sa ne kërkuese të mbrojë autoritetin e vendimeve të veta. Kuvendi e ka shpallur veten sovran ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ndërsa përfaqësuesja e kuvendit tha se kërkesat e grupit të Partisë Demokratike janë jo legjitime, pasi sipas asaj një pesa e deputetëve nuk mjafton për të vënë në lëvizje trupën kushtetuese. Një pesa as nga parashikimet juridike në fuqi, po as de facto nuk ka asnjë rol në këtë procedurë, si rjedhoi nuk ekziston fare një mosmarrveshje konkrete mes tyre. Nuk mund të kërkohet dhe nuk mund të jepet nga gjykata kushtetuese një vendim që të legjitimohet një pesta për të bërë kontroll abstrakt të normave juridike. Vetë Gjaçka nuk ishte prezente, ndërsa avokati i saj ripërsëriti përballë gjykatës se ish-ministra nuk ishte shkelur në asnjë çast kushtetutën, pasi bashkëshorti i saj kishte fituar statusin investitor strategjik në përputhje me ligjin. Po të ndalemi çështjes, nuk ka asnjë provë të depozituar nga ana e kërkuese e mocionit që bashkëshorti, shoqëria e bashkëshortit të deputetëve, vetë deputetja të ketë përfituar dhe një pasuri apo fond publik. Në fund të seancës, Olta Gjaçka ju dha kohë palëve deri më datë 24 qershor të sjellin prova, ndërsa seanca u shty më datë 25.